А што мундо? Теоретики што? Практики што? Мостарам се ми штети реде што ти бацкале. Па. Мостарам се буџети оно што и кофизуар. Па. Да прекутор не воје за прекутор да ширс ашт се што е на англиски mission impossible. Чка мун та бад? Мун та бад а ја че си вет ашпрануар га борди овокас. Dhe shpresojmë që gjatë vitit do të funksionalizohet, do të ndanë disa mjete që të bëhet ajo për të cilë ne po vajtojmë, po gjimojmë, po reagojmë vitet të tëra, që akcili institucion, asociacion, mekanizm, agencion, regulator, kush dhe qoftë, ta përmbush pjesën e vetë të obligimit që qytetarë në konsumator, të lamiseve, të fushëseve, ta informoj, ta edukoj, ta arsimoj, ta vetëdijsoj, sepse vetëm qytetari konsumator i vetëdijsor është partneri i shtetit. Sigurisht. Neve ky konsumator na duhet me qeni partneri i shtetit. Ne përgjysmë jemi tash partner, sepse i japim votën, i japim taksën, por më tutje ne nuk shkojmë. Tash do të shkojmë më tutje. OVK-ja shumë shpejt do të fillojë me programin e informimit, edukimit, arsimimit, vetëdijsimit të qytetarit konsumator për lamineve të ushqimit dhe çka do të ndodhë. Do ndodhë këj partneritet, do t'i kemi 1.700.000 qytetarë konsumatorë në teren, që do t'i zavendësojnë inspektorët në munges. Sepse inspektorët nuk mund të flejë të qdo market, se janë 3, 4, 5, 6, edhe ashtu e kemi një mangësi në organizim, sepse inspektorët komunalë gati se nuk komunikojnë me inspektorët qendrorë, të të gjitha trajtave, sepse qdo komunë në këta aspekt neve në shfaqe si pushtet paralel, dhe tash kur t'i fuqizojmë konsumatorët, të dalin ata, t'i trajnojmë, t'i mësojmë, dhe kur t'i trajnojmë ne dhe i autorizojmë, i certifikojmë, atër ata janë të besushëm, sepse nëse nuk trajnojnë si duhet, ata do të vazhdojnë të jenë pre e, si të them, të lojnëve të shpionajit ekonomi.